Të pastrehet Shkodran të piramidave tani me shtëpi. Qeveria greke ka akorduar një fond për 116 milion lekësh, i cili do të përdoret si kredi për rreth 120 familje të këtij qyteti, që humbën paratë nga shitja e shtëpive në firmat piramidale. Këshilli bashkiak i Shkodrës ka shqyrtuar në mbledhjen e ditë të fundit se si dhe kujt do t'i jepeshin kredi, nga ky fond i vënë në dispozicion nga qeveria greke. Pas diskutimeve të shumta, është vendosur që në fillim të përfitojnë kredi 6 familje, të cilat kanë dokumentacionin më të rregullt mes 120 të paraqiturave. Është vendosur kështu pasi antarët e këshillit bashkiak kanë vënë re mjaft mangësi dhe falsifikime në dokumentacionin e paraqitur. Paratë e humbura nëpër firmat dhe fondacionet piramidale vazhdojnë të krijojnë probleme të mprehta sociale, të cilat zgjidhen me shumë vështirësi. Ndërkaq, një problem tjetër i mprehtë mbetet edhe strehimi i rreth 4000 familjeve të tjera të regjistruar si të pastreja që nga viti 1990. Askush nuk është kujtuar për to deri më sot dhe nuk dihet nëse këto familje do të përfitojnë nga fondi 116 milion lekësh i qeverisë greke.